Faleminderit zonja ankuetare. Të nderuar qytetar, koleg, diskutimi i buxhetit të shtetit është ngjarja më e rëndësishme në një vit parlamentar. Është e rëndësishme për Kuvendin, por më së shumti për gjithë shqiptarët dhe gjithë familjet shqiptare. Ndaj, jam e sigur që çdo qytetar që e kishte këtë mundësi, dje edhe sot, ka qenë para televizorit. Që të dëgjonte kryeministrin tu fliste për paketën fiskale, për planin e qeverisë, për arsimimin e fëmijëve, për fondet për kurat dhe ilaçet e pacientëve. Të dëgjonte për çmimin e energjisë, për ndihmën ekonomike, për mbështetjen e pensionistëve, personave me aftësi të kufizuar, planin për mbajtjen e të rinjve në vend, mirëritjen e fëmijëve, skemat e subvencionimit të bujqësisë, për arsimin e lartë, shkencën, inovacionin, që tashmë janë fshirë nga fjalori i kësaj qeverie. Por çfarë dëgjuan shqiptarët dje nga kryeministri? Fyerje, sharje, nënçmime, kërcënime, mallkime. Se besoj që ka një vend tjetër në botë ku kryeministri të flas në një foltore të parlamentit me atë gjuhë të çartur, skandaloze dhe e turpshme. Si deputete jam e turpëruar që dëgjoj një fjalor të tillë në këtë sallë. Si prind jam e zëmruar që ai njeri lejohet të përdor këtë gjuhë në këtë foltore që në fakt duhet ishte e shenjë, sepse duhet të përfaqësoj interesat e çdo qytetari shqiptar. Por Edi Rama ja doli edhe një herë që të tërheq vëmendjen. Nuk di se sa dëgjuan apo lexuan shqiptarët në mediat vizive apo të shkruare rreth buxhetit. Kudo shihje tituj bombastik, Edi Rama kërcënon opozitën, nga delet tek pedelët, nga llaxoret tek lushët të pafet, etjerë. Të gjitha mediat ishin të mbushur me këto tituj. Po thuaj se asgjë për buxhetin, po thuaj se asgjë, ku do shkonin parat e taksa paguesve shqiptar. E ndërkohë që nga goja e kryeministrit dinin batare sharjesh, jeni bedela, kryebedel, bedel pasionant, nuk keni atëve, s'keni din, s'keni iman, s'keni flamur, s'keni asgjë, barcit e mallkimit nga 1912, krijes që mbart mallkimin etjerë në 47 minuta. Qindra mira prisnin se çdo bëhej me jetën e tyre, me familjen e tyre, me fëmijët e tyre. Në vend të buxhetit, arsimit, ndihmës, shëndetësisë, energjisë, shqiptarët dëgjuan gjuhë të dhunshme verbale ndaj kudo, kujdo që mendon ndryshe, ndaj kujdo që e kritikon. A i keni parë shifrat e dhunës në Shqipëri? Janë të frikshme. Po ja ku e keni njërën prej arsyeve, në këtë sallë parlamenti gjendet kryedhunuesi verbal, psikologjik, institucional. Këtu në këtë sallë parlamenti keni nxitësin kryesor të dhunës me bazë gjinore dhe me bazë politike. Do thoni ju edhe unë rashpre e kurthit e Edi Ramës dhe nuk po flasë për buxhetin, por po flasë për dhunën e kryeministrit. Pra ja ka dalë, ja ka arritur qëllimit që të meremi me të për të mbuluar buxhetin që vidhet apo për të mbuluar aferën skandaloze të portit të Durrësit. Por këtë po e bëj për një arsye të vetme, sepse unë distancohem nga ajo gjuhë e dhunshme verbale e kryeministrit. Çdo deputet në këtë sallë duhet të distancohet nga ajo gjuhë e dhunshme, poshtëruese dhe fyese. I bëj thirrje kryetares së kuvendit që ta ndal kryeministrin kur përdor ato lloj gjuhe. Çdo grua deputete që ka fëmijë që dëgjojnë në shtëpi, duhet sot të distancohet. Çdo deputet prind duhet sot të distancohet nga gjuha e kryeministrit. Alianca Grave deputete duhet të reagojë më një herë. Nuk është çështje politike, jo. Është rrezik, rrezik për fëmijët, rrezik për familjet shqiptare. Gjuha e Diramës e pangjashme me askund në botë është gjuhë e rrezikshme. Nuk është çështje etike, është çështje dhune, është nxitje dhune. Është e pafalshme toleranca që i bëhet atij në këtë kuvend. Si deputete, si nën, sa herë që kryeministri të përdor këtë lloj gjuhe, unë do çojmë në mënyrë demonstrative për ta lënë këtë sallë. Dhe ftoj të gjitha gratë deputete që ta lënë këtë sallë sa herë ai do të guxojë ta përdor atë gjuhë.
Çdo media e ftoi që të distancohet, ta bojkotojnë Edi Ramën, sa herë përdor fjalor banal rrugë. E bën këtu si i fortë. Ftoi të mos e botojnë ato për ca klikime më shumë. Dhe kjo e përsëris nuk është çështje etikës, por është, por këtë mediat në këtë rast do t'i bëni një nder familjeve, do t'i bëni një nder shoqërisë. Dëgjuam dje një gjuhë plot mallkime, por mallkimi i vetëm për këtë vend është vetëm një njeri, është Edi Rama. Është etja e tij e pangopur për pushtet dhe për para. Ky është mallkimi i shqiptarëve që po i largon ata nga vendi e po shpopullon ato. Ky është mallkimi që ka rënuar arsimin dhe ka shkatëruar shëndetësinë. Ky është mallkimi që po varfëron më shumë vendin e kalon qytetarët pa asnjë shërbim, sepse qeverisen nga një band hajdutësh. Ky është mallkimi që i rrit fëmijët pa buzëqeshje dhe i lë të rinj pa të ardhme. Ky është mallkimi që po i lë shqiptarët pa shpresë, sepse po rivendos një regjim që po shkel çdo ditë të drejtat dhe lirit. Të dashur qytetarë që po na ndiqni, këto du ditë duhet të diskutonin buxhetin e shtetit. Që në krye të herës unë e them që jam kundër këtij buxheti, vota ime shkon kundër këtij buxheti. Një buxhet që është si vetë qeverisja e qepur për t'ju shërbyer pushtetarëve, por jo qytetarëve. Mjafton t'i referohemi. O, zonja kryetare, lutem. Tani po diskutojmë këtu, tani po bëhet pazar. Tani t'lutem. O, zonja, ka mundësi t'lutem, bani që qëtë. Ju lutem. Mjafton t'i referohem, e di që prekeni shumë, zonja ministre, kur ju prek, kur shahet kryeministri, por vjen keq. Mjafton t'i referohem e dy sektorve kytë, shëndetësis dhe arsimit. Shëndetësia nga 3.5 ka vajtur në 3.1. Parat e shëndetësis, ju lutem mos flisni nga vendi, merrni fjalën pastaj. Parat e shëndetësis shkojnë në PPP të klientëve të qeveritarve. Arsimi përsëri në nivelet më të ulta, 2.3%. Buxhet që tregon fare qartë kashillikun, inatin, urrëtitjen e kryeministrit ndaj mësuesve dhe pedagogëve, urrëtitjen ndaj elitës së kombit, urrëtitjen ndaj arsimimit dijes, shpreh qartë në këtë buxhet. Të dashur qytetar, sot dua t'ju tregoj dy histori reale të prekshme nga pothuajse çdo familje shqiptare. Pak ditë më parë takova me Remen, djali i së cilës kishte ikur me gomone në Londër. Ai kishte paguar 7000 pound. Kishte mbaruar shkollën dhe ishte pa punë. Sigurisht parat i kishte marr borxh. A ka mallkim më të madh për një të ri të edukuar të ri pa punë, sepse qeveria as nuk do t'ja di për vende të reja pune, për staze e projekte për të rinj? A ka mallkim më të madh se të qeveriset nga një i paditur, nga ata që urrejnë dijen e njerëzit e ditur? A ka mallkim më të madh për një vend kur kryeministri mbyll 600 shkolla në 9 vite, shkolla dhe me vlerë historike? A ka fatkeqësi më të madhe për këtë vend se një kryeministër që në një akt total vasaliteti, akt taliban, urdhëron dy ministre për mbylljen e një gjimnazi dhe një kopshi me 225 fëmijë? Një shkollë mbyllur nga qeveria për përfitime politike është një orë e zezë për Shqipërinë, është mallkim për të. A ka mallkim më të madh se një kryeministër i cili jo vetëm nuk e ka prioritet shëndetësinë, por ka shkatëruar çdo shtyllë, edhe buxheti i shëndetësisë për 2023-in shkon për koncesionet, miq dhe sponsorët e kryeministrit? Një kryeministër dhe një ministre që në kulmin e pandemisë bëjnë tendera sekret për të vjedhur me parat e monitorëve, të respiratorëve, të maskave, të veshjeve mbrojtëse, të letrave higjienike madje. Pra këtu do shkojnë edhe parat e shëndetësisë në 2023-in. A ka fatkeqësi më të madhe si një kryeministër që i lë të gjithë nënat kryefamiliare pa parat 33.000 lekë merë të bukuria? 33.000 lekë as buk that nuk i dilte për të ngronë. Apo Vera, djali së cilës, ki ka një sëmundje në kokë, vete pa punë dhe burri që i përndiqe çdo ditë nga patronazhistët. Nuk kishte para për të dërguar djalin jashtë për të kryer operacionin e radhës. Apo për tanusin me skleroz multiple që nuk merë do të kurën e përshtatshme, sepse ministria nuk ja ka siguruar vetëm 7% e këtyre pacientve marrin kurën e duhur.
të tjerët janë të destinuar të shkojnë drejt paralizës. E kush më shumë, e kush më pak, çdo ditë hasim në histori të tilla. Si ky buxhet, pas një paket antikriz, do ketë dhe të tjera akoma më të këqise ne, nëse nuk e ngrem zërin. Të shtunën në 12 nëntor, Partia Demokratike ka thirrur një protestë kombëtare për të bërë bashk çdo shqiptar që beson se Shqipërisë i duhet hequr ky mallkim, se Shqipëria meriton shumë mirë. Protesta e 12 nëntorit na jep mundësi të gjithëve që zëri ynë të dëgjohet. Edi Rama një vetëm një gjuhë, gjuhën e protestës. Të shtunën, datë 12 nëntor, ora 16, të bëhemi të gjithë bashkë për të dhënë fëmijëve tanë shpresë se Shqipëria mund dhe do të bëhet. Faleminderit. Tria Manastirliu, 2 minuta replikë. Në fakt, nuk ka fatkeqësi më të madhe se sa ata fatkeq të aleancës së rublave, apo që përdoren nga kjo aleancë, të dalin dhe të bëjnë thirrje në fatkeqësinë që i ka zënë për të hedhur qeverinë me dhunë. Kjo është fatkeqësia juaj. Por, patjetër që kur vjen fjala e shëndetësia, nuk keni shumë çfarë të thoni. Bëni mirë që të kërkoni të rriten standardet. Bëni mirë që të kërkoni që të ketë shumë më shumë investime në shëndetësi. Bëni mirë që të kërkoni edhe emrat të ilaçeve patent. E di që këtë e keni sepse ata të cilët edhe po ju mbajnë sot, pretendojnë që do bëni pak edhe punën e tyre kur vini dhe flisin në këto foltore. Por fatkeqësia juaj, është që e përdorni këtë foltore, jo në interesin e qytetarve, po në interesat tuaja personale. Dhe vërtet që kjo është një fatkeqësi për gjithë ata që deri dje ju kanë besuar, por sot nuk ju besojnë më. Kështu që mua më vjen mirë që ju janë hapur sytë edhe juve sot, sepse kur qeverisnit vetë, as nuk ishit asnjë lloj problemi, as me spitalet e rënuara, as me ilaçet që nuk ishin, as me pacientët që nuk merrnin shërbim, as me depon e spitaleve që se ekzistonte se s'kishte as depo spitalesh, as me mjekët dhe infermierët që nuk i mbështetët, as me rritje page dhe i vinit çimka në përparse për t'i kapur e për t'ja vënë fajin atyre dhe jo qeverisje suaj të dështuar që rënoi shëndetësinë. Por sot patjetër që kërkoni më shumë. Edhe ne për të bërë më shumë jemi këtu, ndaj buxheti i shëndetësisë për vitin 2023 është rritur dhe është buxheti më i lartë historik krahasuar nga 2013-a dhe krahasuar dhe me buxhetin aktual të vitit 2022, do të rrisim buxhetin për të gjithë skemën e rimbursimit, do të rrisim buxhetin për të moshuarit në mënyrë që ata të kenë fishat e rimbursimit falas për diabetin, do të përmirësojmë mbulimin me terapi inovatore për pacientët të cilët vuajnë nga smundje malinje, sikurse kemi bërë deri më sot, do të ndërtojmë spitale të reja, do të ndërtojmë poliklinikat nga Shkodra, në Durrës, në Elbasan, do të rehabilitojmë spitalin e Dibrës, do të përfundojmë punimet në spitalin e ri të smundjeve të brendshme, do të përfundojmë spitalin pediatrik. Ja pra, këto janë baroni ato që ne po bëjmë për shëndetësinë dhe ky është krahasimi me ato që keni bërë ju dhe ato që po bëjmë ne. Kështu që ato foltore mere dhe përdore dhe drejtohu qytetarëve dhe patjetër kërko më shumë se detyra juaj është të kërkoni më shumë, por jo të dilni këtu dhe të bëni as akuzatorën, as shpifshën dhe as më pak prokurorën. Dhe sa për tenderat sekret, në qoftë se je ka që interesuar thua është vërtetën, shko pyet në organet ku ke denoncuar se ku janë ato procedurat e gjitha atyre denoncimeve të turpshme në një kohë pandemie dhe në një kohë që gjithë bota ishte në luftë dhe ti kishe nge të merre dhe dile para kangjëllave dhe të mos bëje detyrën tënde si qytetare dhe aq më pak si deputete. Nuk ka replik mbi replik, dini zonja Vokshi tashmë, jeni vjetër në parlament. Fjala për ministren Kumbaro, përgatitet zoti Luan Baçi, më pas zoti Erion Braçe.